Талмуде. Садах молча шел. Как касался юн, камевал на чуде. Только не интервернулся, без пермиков, куда вы задостись. Да он не так, да он стернипа. А ты не понял, тут, и на то, что он пошел. Юн, нет, он стал Это ей такое не разнял. Mun kanë thirë, bile shumë për ty një lajmërut smutë në ditë e najte, sepse s'kanë desht me shërbyn që këtë ditë, sepse kanë ditë ku që ka politikisht mirë ku që ka kjesë. E këta fatkesisht ju, disa për ty një se një me zvynë, a disa për ty një manipulumë, menojnë që një me përbojnë mirë. Kanë me jep logari! Logari jepën dhe sistemat. A po e shini qka i ka shti i ka i vitrupi me bo Për një rrug 200 euro që ja u ka jep I ka diskreditu të i shti me intervenu në 3 notës si dikur Serbia Ata i morin ka vët 15.000 euro Këta i kanë shti në 3 notës për 200 e diqka euro Demonstratat kanë me orë të rritë Kjo është veç fillimi, morën me Gjithmonë nuk onë qështu Shqiptarët gjdo 7 vjetë vetë disohen Në 74-tën Kërër autonomia thëshin Republika është veç emnin se ko Në talë të nishin nuk po që si shkonë Republika 90-tën e shpallën Republikën Thënë, au, bo shteti 97 nuk po si shkon shtetar 99 në thënë u shlirun U kry puna, ardë natëja Tash në 2006 në mas 7 vjetëve Po shqiet që si shkon qashtu Se 25% territorit Ku ju s'keni qasi heq E kontrolon Serbia Me pa qenë që ki pushteti joni Ju kishtu që ati E për shka kësi pushteti është i huj Ju bjen qëtu Sa ma heret me morë vesh që kështë pun Ma mirë është edhe për neve Edhe për neve A mas kjeshti është nëse e mërë një vesh mas vaktër. Se të njëtin keni me vujt, e besa dhe pasarësit e juj, po kena me hupë dhe nga ma shumë. Moni në menë që kjo kur gjësë është.
Ky është veç fillimi. Veproni si do shokë t'juj, që ja i kanë dargu për policisë, se s'jen në nështëu. Ja i kanë ikë zbatimi turnëve se kanë po që jenë pavrejtë. Bile e lëndikë në sotë. Unë e s'ju konsidera ju varme. Na kena qëllime shumë atë noja se ju. Na kena qëllime krejtë që këtë sistemë. Dhe që mundi me në alimu, ose mundi me në pengu. Varsisht që ka bëni, në qatë drejtë e moni për gjithë. Si për të një, si për të një. Monin men, vitit 2006 dhe vitit 2007, jenë vitit kur shumë gjithë një mashpesh kanë një qitë rrugë. Kundër shqiptarve, jo sërbë. Oliver Ivanovic i ka kry rojët e urës, që përkër e shti me rujtër. 1.364 shqiptari kanë dëbu prej veriut Mitrovicës vetën gjatë mujtë shkur vitit 2000. Sepse në natën ndër një 34 shkutit vitit 2000, i kanë vronë 1.000 shqiptarë ndër. Që ta rojët e urës, që e Oliver Ivanovic. Që sa gjenë policë? E sa gjenë policë. Po thojnë të mupit me ishtin shpk. E ju du të me ngritë zonin kundër qësoj. Ju keni mundësi ma të mëdoja se një qytetari fjeshtë. Qaj që ka mundësi ma shumë, ka përgjësi ma shumë. Një fshatarë që tash ma lëshev, ka përgjësi ma pak se unë si Albin që e di që shumë, unë ka përgjësi ma shumë. Dhe që ju keni përgjësi ma shumë se sa qaj që atër ma lëshev. Se që keni mundësi ma shumë, keni potencial ma shumë. Nuk ishtë ka një me shpërgju për të keqë. Besoni që ju mëni me zjerë. Përgjegjësinë e juj, a ka më majtë me më për t'mirë, a ka më majtë me më për t'mirë. Qa t'i përbohë, dhe sa ju në ashtishtë, përbohë me t'ishtë fotografinë a dhe një asojë. Qa t'i omërë me nga, që t'i shkërë? A ka dhonë jetën ajë me këtë antarët e familjës gjonë për që këtë ditë? O, në smenoj që e ka dhonë jetën për që këtë ditë. Në smenojmë që e ka dhonë për negociata në sëgjë. Dini që shka negosua dhe mjashore me Serbinë? E kush? Qa është rruga? Katërqinë mijë malazezve që kanë luftu krah për krah me Serbë në krejt luftat në Jugoslavinë, në Slovenijë, në Kroacinë, në Bosnë, në Kosovë, nja ova në shtetë, a neve jo. Ata me mojtë referendum, na me shku në negociata. 2 milion shqipë. Ka qenë dakord me qenë Jugoslavijë. Këtë lojtë Jugoslavijës, ata kanë qenë dakord me qenë e fitur drejtën me dojnë. A na që na kanë morë me dhunë edhe me vijë. A ke pobre ka i vitru për që ka bojnë në kërushet zvogët? Edhe tha këna gabu, ola. Edhe ta shkur që kërkur. Ma për pora është ka përdoj në njonin për juve në pas të konë atje, se sa që jetë dërheqin në njonin për juve. Tham kena Ministri të Rendit, Fatmir e Gjepi, thënë vjaveq për një shëpëkër është kajtë vitrupi, jo Fatmir e Gjepi. E qëko është e Ministri e Rendit? Një punësu kushërita? Shuj pra! Kushërit një punësu. Qëfar Ministri e Rendit është aje cilat nuk është nuk ju dheqë juve, po duhet kajtë vitrupi pra. Kur në Danimarë si guzume boqështë? Unë jem taku me kajtë vitrupi, kër e këna qitë qarëshofin me emnët e kriminellëve të krushës vëzë. Konkretisht, në 10 qershore këna qitë qershofin, që i bjen nesër botë një vjetë, e mas një dy javë vjen ataku me kaj vitrupin, me Ferdeze e Fendin, nonës që i mungët djali, e që është qëtu me disneve, edhe në agrën limonin, e cili është udhesh që organizatë të në gjashë marë si natë e nonë në krujtë vërë. Edhe me kaj vitrupin njëmi taku, edhe aty ke Sheremet Ahmeti. Gojen se ka qenë Sheremet Ahmeti asë një herë. Gojen se ka qenë, gorë, heq. Na u përlojshim me kaj vitrupin, a i veç e vëjtë jo një që. Një farë përkëthi ju si shkërë. Ka e zënë që farë u heqë që kena nga bërë? Kena u heqë që ju shkon atyre për shtosë. Gjene edhe. Kaj vitrupi e ka urnu shpëkën me na hje qarëshofin për aty një farë. Si s'përna këtën e qarëshofin? Jo, ta është ndhomën e evidencëve. është ndhomën e dëshmive. Mas të i të folë, unë i thash, e po mirë, ju s'po ngritni pa di kundër neve, pse? Jo thash që është janë distre shdukur. Ani pra këthëma qarëshofin i thash. Ja, as qarëshofin se këtëgje, e moj këndonë në dëshmive, as neve nuk në ndjekin e legalisht për mësë më bojmë mollë. Këtë politikër dhe, o s'ko të bojmë me ligje me drejtësi, kur gjë isu? Kur gjë isu?
4000 shqiptari kanë vra. 20000 femë ne kanë dhënë. 3000 të pagjetur, 119.885 shtëpia i kanë shkatruar. 740.000 kanë qitë jashtë Kosovës. Ska njëri në botë për këtë punë. Në Hogë e keni Idris Balën dënum, edhe asë një sërë për rastin e Kosovës në kështë dënum. Mërëm e me në Hogë, ka shqiptarë dënum e s'ka sërë.